अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आज हज़रत अली बिन अबू तालिब Sot के do ज़िक्र të से filloj historinë e katërt kalifëve të drejtë me historinë e Hazret Ali ibn Abu Talibit radhiyallahu anhu. Emri I tij I plot ishte Ali ibn Abu Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. बिन हाशिम। Emri I babait të tij ishte Abd Munaf, अब्द मनाफ था por जिनकी ai कुनियत njihe अबू तालिब थी। me epitetin Abu Talib. आपकी वालदा का नाम Nana I फातिमा tij बिन्त quhej असद बिन Fatime bint हाशिम था। Asad ibn Hashim. आप बेसत नबी से 10 Hazrat Aliu radhiyallahu anhu kishte lindur 10 vjet para deklaratës së profetit Muhammed sallallahu alaihi के wasallam. बारे में बयान होता है Lidhur me कि आपका paraqitjen dhe कद pamjen e tij të आंखें jashtme, स्याह थी, ne gjejmë këto të जिस्म dhëna. फरबा था, कंधे चौड़े Ai थे। kishte gjatësi mesatare, kishte sy të zinj, trup të bëshëm dhe krah të gjerë. आपका नाम अपने Pas वालिद के lindjes, नाम पर nana e असद tij रखा ja था। ngjiti emrin Asad. Por babai I tij, Abu Talibi, I cili nuk ndodhe në shtëpi, वापस आए kur u kthye, तो उन्होंने आपका I नाम avuri emrin अली Ali रख दिया, në असद vend të के बजाय। Asadit. हज़रत अली के 3 भाई Hazret और Aliu 2 kishte बहनें edhe 3 vëllezër të tjerë, थीं। इनके भाई तालिब, Talibi, अकील, Aqili जाफर dhe Jaferi. और बहनें उम्मे हानी और उम्मे Kishte edhe 2 motra, Ummi Hani dhe Ummi Jumana. बाकी सब ने Përveç Talibit dhe Ummi Jumanas, ata që të gjithë kishin përqafuar Islamin. Hazret Aliu njihet edhe me epitetet si Abul Hasan, हज़रत अली की Abu कुनियत Sabtain dhe Abu Turab. अबू सब्तैन Sipas një transmetimi të Sahihut të Buhariut, Hazret Suhel ibn Saadi rëfen se një herë I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam erdhi në shtëpinë e Hazret Fatimes radhiyallahu anha, por ai nuk e gjeti Hazret Aliun në बुखारी की shtëpi. रिवायत के मुताबिक Ai e pyeti Fatimen ku është djali I xhaxhait tënd. Hazret Fatimia I u përgjigj, jemi fjalosur me njëri tjetrin për diçka dhe nga zemërimi ai ka dalë nga shtëpia dhe nuk është kthyer as në kohën e drekës. आपने पूछा तुम्हारे चचा I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam dërgoi dikë që të kërkonte atë. और उनके दरमियान कोई Ai u kthye pas pak dhe lajmëroi profetin sallallahu alaihi wasallam që Aliu po flinte në xhami. I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam shkoi në xhami dhe e gjeti Aliun të shtrirë në dysheme. किसी आदमी से कहा Ndërkohë I ishin pluhurosur rrobat. वो आया और उसने कहा I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam ja hoqi pluhurin nga rrobat dhe u drejtua duke thënë o Abu Turab, qohu, o Abu Turab, qohu. Abu Turab në gjuhën arabe do të thotë babai I dheut. उनकी चादर हटी हुई थी Që për asaj kohe njerëzit nisën të thinin Aliun me nofkën Abu Turab. कमर पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिट्टी पोंछी Në lidhje me kalimin e tij në kujdestarinë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, Mujahid ibn Hajar Abu Hajjaji ka shkruar që कुनियत
përballja e kureshve me një fatkeqësi, pra me thatësirë, u bë sebeb i mirësive dhe dhuntive për Allahut të Madhishëm për Aliun. Hazret Abu Talibi kishte një familje të madhe, prandaj dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ju drejtua xhaxhait të tij Hazret Abbasit, i cili ishte i pasur ndër familjen Banu Hashim dhe bënte jetë të begatshme, dhe i tha: "O Abbas, vëllai juaj Abu Talibi ka shumë fëmijë dhe ju po shikoni si porrojnë ata në këtë thatësi të madhe. Le të shkojmë bashkë dhe t'ja lehtësojmë pak detyrimet familjare. Unë dua të marr dikën nga fëmijët e tij që të rrisë dhe të kujdesin për të. Dua që edhe ju të merrni dikën nga fëmijët e tij në kujdestarinë tuaj. Në këtë mënyrë mund t'i japim një ndihmë të rëndësishme Hazret Abu Talibit." Hazret Abbasi u pajtua me sugjerimin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe ata shkuan te Abu Talibi dhe e njoftuan se ata kanë ardhur që t'ia lehtësojnë barrën e detyrimeve familjare, gjersa të përmirësohet gjendja ekonomike e njerëzve. Hazret Abu Talibi u pranoi këtë sugjerim dhe u tha që përveç akilit ata mund të merrnin këtë donin. Në këtë mënyrë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e kapi për dorë Aliun, ndërsa Hazret Abbasi mori Jaferin dhe ata i bashkuan ata me familjet e tyre. Hazret Aliu qëndronte me të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam derisa Allahu i zbriti shpallje dhe i ngarkoi me misionin profetik. Hazret Aliu ju bind profetit sallallahu alaihi wasallam, ai e besoi dhe vërtetoi deklaratën e tij. Ndërkohë Hazret Jaferi gjithashtu pranoi thirrjen e Islamit dhe vazhdoi të qëndronte me Hazret Abbasin derisa derisa u bë i aftë për të jetuar i pavarur. Këtë ngjarje ju kam cituar nga vepra Tarikhe Tabari. Hazret Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu gjithashtu ka përshkruar këto zhvillime në librin e tij Sirat Khatamun Nabiyyin. Ai shkruan: "Ndonse Abu Talibi ishte një person i nderuar në shoqëri, ai bënte një jetë me shtrëngim të madhe dhe mezi arrinte të përgjigje detyrimeve familjare. Sidomos gjatë periudhës së thatësisë ishte rënduar situata. Duke parë gjendjen e ngushtuar të xhaxhait të tij, një ditë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam foli me xhaxhain tjetër Abbas dhe i tha: "O xhaxhi, vëllai juaj Abu Talibi gjendet në një situatë të ngushtë ekonomike. Sa mirë do të ishte nëse secili nga ne të merrte në kujdestari dikën nga djemtë e tij. Pra, të marrun një djalë dhe një djalë të rrisni ju në shtëpinë tuaj." Pasi Abbasi u pajtua me këtë mendim, ata të dy shkuan së bashku tek Abu Talibi dhe ja shtruan këtë ide. Ndër fëmijët e tij, Abu Talibi e donte më së shumti akilin, prandaj ai kërkoi që përveç akilit, ata mund të merrnin këtë donin nga fëmijët e tij. Kështu Abbasi e solli Jaferin në familjen e tij, ndërsa i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e mori Aliun në shtëpi. Në atë kohë, Hazret Aliu radhiyallahu anhu ishte 6 apo 7 vjeç dhe që prej asaj kohe ai nuk ju nda kurrë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ibn Isaku ka përshkruar ngjarjen e pranimit të Islamit nga Hazret Aliu. Ai shkruan: Hazret Aliu erdhi një ditë më vonë nga pranimi i Islamit dhe falja e namazit të Hazret Hatijes radhiyallahu anha. Kur Hazret Aliu e pa të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe Hazret Hatijen duke falur namazin, ai shprehu çudinë dhe pyeti: "O Muhammed, çfarë është kjo?" I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e shpjegoi se ajo është feja e Allahut, të cilën ai ka zgjedhur për veten dhe me të cilën ai ka dërguar profet në botë. Andaj unë të bëj thirrje ndaj Allahut dhe adhurimit të tij dhe kërkoj që të refuzosh Latin dhe Uzan, pra dy zota të idhujtarëve Mekas. Hazret Aliu ju shpreh: "Kjo është diçka që nuk e kam dëgjuar kurrë, andaj nuk mund të them asgjë derisa të kem folur me Abu Talibin, pra me babain e tij." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk dëshironte që ky lajm të bëhet i ditur dhe i njohur për njerëzit e tjerë
para se ta deklaronte për profetësin. Ai e porositi Aliun që nëse nuk donte të pranonte Islamin, ai le ta mbante të fshehur këtë zhvillim dhe këtë lajm. Hazrat Aliu kaloi atë natë dhe Zoti i mbushi zemrën me Islamin. Të nesërmen në mëngjes ai takoi të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "Çfarë më keni përcjell mbrëm?" I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha: "Dëshmo se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut. Ai është një dhe i pashoq. Dëshmo kundër Latit dhe Uzaz dhe shpreh largimin tënd nga ata që thirren në vend të Allahut." Hazrat Aliu ndoqi porosit e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe kështu pranoi Islamin. Duke pasur frikë nga reagimi i babait të tij Abu Talibi, Hazrat Aliu e takonte të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në fshehtësi. Ai mbajti Islamin e tij të fshehur edhe pse jetonte në shtëpinë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Rrëfimi i lartshënuar është marrë nga Asadul Ghabba. Personi i parë i cili kishte pranuar Islamin pas Hazrat Hatijës radhiyallahu anha që Hazrat Aliu, i cili ishte në moshën 13 vjeçare. Në rrëfime të tjera, mosha e tij në kohën e pranimit të Islamit është përmendur 15, 16 apo 18 vjeç. Historianët kanë diskutuar gjerë e gjatë mbi çështjen që kush kishte pranuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam më së pari nga radha e meshkujve. A ishte Hazrat Abu Bekri, Hazrat Aliu apo Hazrat Zaid ibn Haritha? Sipas disave, zgjidhja e kësaj pyetje është që Hazrat Aliu që i pari ndër fëmijët, Hazrat Abu Bekri që i pari nga meshkujt e rritur, dhe Hazrat Zaid ibn Haritha që i pari ndër sklevër. Hazrat Mirza Bashir Ahmedi parashtron pikpamjen e tij në këtë çështje. Ai shkruan: "Historianët kanë treguar mosmarrveshje lidhur me çështjen se cili kishte pranuar Islamin i pari nga burrat pas Hazrat Hatijës radhiyallahu anha. Disa përkrahin emrin e Hazrat Abu Bekr Abdullah ibn Abi Qahafa, disa citojnë emrin e Hazrat Aliut, i cili ishte vetëm 10 vjeç në atë kohë, disa përmendin edhe emrin e Zaid ibn Harithas, pra sklavin e liruar nga i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Në mendimin ton, kjo është një çështje e parëndësishme. Hazrat Aliu dhe Hazrat Zaid ibn Haritha i banonin në shtëpinë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe jetonin si fëmijë të tij. Këtu foli i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe aty u bindën ata me njëherë. Madje pranimi i tyre nuk kërkonte as ndonjë dëshmi gojore. Prandaj është e panevojshme të citohen emrat e tyre në këtë diskutim. Nga emrat e tjerë që mbeten tashmë, Hazrat Abu Bekri radhiyallahu anhu është në mënyrë konsensuale i pari që pranoi Islamin. Hazrat Kalifi II radhiyallahu anhu ka shkruar: "Pas kërkesës së Musait alayhis salam, Allahu i dha vetëm një përkrahës. Por shikoni madhështinë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, që ai gjeti përkrahës pa asnjë kërkesë." Pra, këtu ai përmend për Hazrat Hatijën radhiyallahu anha. Bashortja e tij, të cilën e donte më së shumti, ishte e para që ju bind atij. Çdo njeri është i lirë dhe i pavarur në zgjedhjen e fesë dhe akides së tij, dhe asnjëri nuk ka të drejtë të bind tjetrin me forcë apo imponim. Mund të kishte ngjarë që kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ja rrëfeu të Hatijës ngjarjen e shpalljes së parë, ajo të mos e përkrahte dhe ti thoshte që ka nevojë të mendojë gjatë mbi këtë çështje, por ajo me njëherë dhe pas një ngurrim apo vonesë mbështeti deklaratën e tij. Në këtë mënyrë, Allahu i largoi brengën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam për bashortën e tij dhe se a do t'i besonte ajo, madje ajo u bë personi i parë i cili e kishte pranuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Allahu i madhërisëm nga arshi i tij i drejtohet profetit sallallahu alaihi wasallam: "Alaysa Allahu bikafin 'abdahu?" A nuk i mjafton Allahu robit të tij? O Muhammed, ti kishe dashuri të veçantë për Hatijën dhe po merakoseshe se valla do të besonte ty dhe mos largohej prej teje. A nuk të kemi plotësuar çdo nevojë apo kërkesë?
कि खतीजा मुझ पर ईमान Pastaj kur u përmend shpallja hynore në shtëpinë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, doli përpara Zeid ibn Haritha, I cili jetonte në shtëpinë e tij. Dhe I tha: "O I dërguari I Allahut, मैं खुदा ताला की वही के मुतालिक बातें unë ju pranoj तो ज़ैद बिन dhe ju bindem juve." कहता था आगे बढ़ा Hazrat Aliu, I cili ishte 19 vjeç në atë kohë dhe po dëgjonte këtë bisedë interesante midis të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe Hazrat Hatijes, duke qëndruar mbrapa kanatave të derës, dhe që një fëmijë I zgjuar dhe I mençur dhe kishte një shpirt të pastër e të virtytshëm, të cilit kishte ndjenja të pastra të mirëbërësisë, por që akoma nuk ishin zhvilluar siç duhej, I cili kishte emocione të larta sublime, por që ishin të kurrur ende në zemër. मारते रहते थे Po ai Ali, të cili नुमाना पा Zoti I kishte dhuruar aftësinë e pranimit, por që ende nuk kishte gjetur ndonjë mundësi, tashmë kishte kuptuar se I kishte ardhur koha për përsosjen e ndjenjave shpirtërore dhe kishte ardhur qasti kur vetë Zoti po e ftonte atë drejt vetes. Ai Ali doli përpara me zemër të mallëngjuar dhe ngurrim dhe pa ngurrim मेरे एहसासात के në hecje u shpreh: "O उसने जब देखा I dërguari I Allahut, edhe unë I bindem atij mesazhi, të cilin kanë përqafuar halla ime dhe Zedi." लजाता और शर्माता हुआ आगे बढ़ा और उसने अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह जिस बात पर मेरी चची ईमान लाई है Në Tarikh Tabari gjejmë që kur binte koha e namazeve, I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam zbriste në luginat e Mekës, नमाज को ata e shoqëronte Hazrat Aliu, I cili e shoqëronte duke u fshehur nga babai I tij Abu Talibi dhe xhaxhallarët e tij. और दीगर चचाओं और तमाम कौम से छुपकर आपके साथ हो लेते Ata të dy adhuronin Allahun me anë të namazit dhe ndajet të ngrysurit, ये सिलसिला ata ktheheshin në shtëpi. Kështu vazhdonte përditshmëria e tyre, derisa një ditë I kapi mat Abu Talibit duke u falur. है मेरे भतीजे Ai e pyeti të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam: "O nipim, को देख रहा हूँ çfarë feja është kjo, të cilin po ndjek ti, të cilin po praktikon ti?" I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam u përgjigj: "Kjo është feja e Allahut. Kjo është feja e engjëve të tij. रसूलों का दीन है Kjo është rruga हमारे बाप e të dërguarve të tij dhe kjo është feja e babait ton, इससे मिलता जुलता Ibrahimit alayhis salam." नीज फरमाया कि Pastaj I shtoi: इसके साथ "Allahu më ka dërguar te njerëzit me këtë fe. है चाचा O xhaxhi, बात का सबसे ti je më I denjë për të dëgjuar këshillën time dhe për të thirrur drejt udhëzimit. इस हिदायत की तरफ Ti बुलाओ gjithashtu meriton të më pranosh mua dhe të më përkrahësh në këtë mision." कबूल करे Ebu Talibi I tha: मदद करे "O nipim, या इस तरह unë nuk kam fuqi të mohoj fenë të parëve tanë. Mirë po, betohem në Allah, derisa jam I gjallë, nuk do të lejoj që të afrohet ty diçka e bezdishme." उसको छोड़ने की ताकत नहीं रखता लेकिन अल्लाह की कसम Hazret Mirza Bashir Ahmedi ka përshkruar të njëjtën ngjarje me këto fjalë. जिसे तू ना Ai shkruan: "Një herë I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe Hazret Aliu po falin namazin në njërin prej luginave të Mekës, kur pa pritmas u doli Abu Talibi. Me që Abu Talibi nuk kishte marrë asnjë haber për Islamin, prandaj ai nisi ti sodiste ata me çudi. Kur mbaruan së faluri, ai I pyeti: "O nipim, çfarë është kjo fe që po praktikon?" I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam u përgjigj: "O xhaxhi im, kjo është feja e Allahut dhe rruga e Ibrahimit." Ai I bëri thirrje ndaj Islamit në mënyrë të përmbledhur, por Abu Talibi u shmang kësaj bisede, duke arsyetuar që nuk mund të linte fen I baballarëve të tij. फरमाया चाचा Megjithatë, ये दीन në të njëjtën më frymë ai ju drejtua djalit të tij Ali dhe tha: "O birim I dashur, përkrahi Muhamedit sepse jam I bindur që ai nuk do të të lë, मैं अपने बाप nuk do të të ftojë kur vetëse në rrugën e mirësisë." हजरत अली की तरफ मुखातब होकर बोला हाँ बेटा तुम बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ Sipas हो urdhërit të Allahut të Madhërisëm, I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam paralajmëroi të afërmit të tij nga pakënaqësia e Allahut. अल्लाह ताला के हुक्म के मुवाफिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपने Hazrat अकरबा को डराने का एक जगह यूं जिक्र मिलता है Bara ibn Azibi transmeton se kur I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam mori këtë shpallje, वसल्लम पर ये wa anzir ashirataka al-aqrabin, अंजिर dhe paralajmëroi farefisin tënd bashkë me të afërmit të tjerë,
Ai e porositi Aliun që të piqte kofshën e dhis bashkë me një sa ushqim. Në transmetim është përmendur dhe fjala mud. Një sa është një njësi për të peshuar dhe është e barabartë me 4 mud. Do me thënë, e barabartë me 2.5 kg pesh. Pra, ushqimi ishte përgatitur në sasi shumë të vogël, që do të ushtrohe musafirëve që i përkisnin krejt fisit. Profeti sallallahu alajhi wasallam gjithashtu e porositi Aliun që të hidhte qumësh në një tas të madh dhe pastaj ftonte Banu Abdul Muttalib në gosti. Hazrat Aliu veproi sipas porosisë të dërguarit të Allahut sallallahu alajhi wasallam dhe u mblodhen pak a shumë 40 njerëz. Ndër musafirët ishin xhaxhallarët e profetit sallallahu alajhi wasallam, Abu Talibi, Hamzai dhe Abu Lehebi. Kur Hazrat Aliu vuri tepsin me ushqim para musafirëve, i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam mori një cop mishi prej saj dhe coptoi me dhëmbë dhe pastaj copët e vogla i shpërndau në për tepsi për bereqet. Pastaj ai i njoftoi të pranishmit që të fillonin bukën me emrin e Zotit. Të gjithë hëngrën prej saj derisa u ngopën. Hazrat Aliu ka thënë: Pasha Allahun, atë që kisha shtruar në sofër, ndoshta do t'i mjaftonte vetëm një personi. Pastaj ai më porositi për të sjellë tasin e qumështit. Pasha Allahun, ai qumësht mund t'i mjaftonte vetëm një person. Por ata të gjithë u ngin prej tij. Pastaj kur i dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam u mat të drejtohej me një bisedë, Abu Lehebi me një herë ja mori fjalën dhe tha: "Shikoni, si ju ka bërë magji shoku juaj." Dhe kështu, ata të gjithë u shpërndan dhe u kthuen në shtëpitë e tyre dhe i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam nuk arriti të përsillte mesazhin e Zotit. Hazrat Aliu vijon rrëfimin. Të nesërmen i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam më porositi mua për të shtruar gostin me pije dhe gjell, njësoj siç kisha bërë një ditë më parë. Unë veprova sipas porosisë së tij. I grumbullova njerëzit dhe i dërguari Allahut sallallahu alajhi wasallam e bekoi ushqimin ashtu siç kishte bërë më parë. Ata hëngrën ushqimin derisa u ngopën. Pastaj i dërguari Allahut sallallahu alajhi wasallam u drejtua atyre me fjalët: "O Banu Abdul Muttalib, unë nuk e njoh asnjë djalë arab i cili të ketë sjell fjalën më të mirë dhe më të dobishme për popullin e tij se unë. Unë kam sjell për ju çështjen e dunjas dhe ahiretit." Pastaj i pyeti: "Cili nga ju do të bashkohet me mua në këtë mision që do të më përkrah mua?" Një heshtje pushtoi gjithë kuvendin. Atëherë dola unë, pra thotë Hazrat Aliu radhiyallahu anhu. Atëherë dola unë dhe i thash: "O i dërguari i Allahut, ndonë se jam i vogël në këtë kuvend për nga mosha, megjithatë ju siguroj për mbështetjen time." Hazrat Mirza Bashir Ahmedi ka përshkruar këtë ngjarje në Sirat Khatamun Nabiyyin. Ai shkruan: I dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam e porositi Aliun për të shtruar një gosti, në të cilën të ftoheshin të gjithë pjesëtarët e familjes Banu Abdul Muttalib, me qëllim që të përcjellë mesazhi i vërtetë. Hazrat Aliu, sipas porosisë së Profetit sallallahu alajhi wasallam, bëri të gjitha përgatitje për shtrimin e gostisë dhe ftoi farefisin dhe të afërmit e të dërguarit të Allahut sallallahu alajhi wasallam, të cilët kapnin numrin pak a shumë 40. Kur ata përfunduan së ngrëni, i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam u ngrit për t'u drejtuar, por Abu Lehebi tha diçka që të gjithë u quan dhe u shpërndan. I dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam i tha Aliut se ky rast kishte shkuar kot. Tani ai duhet të përgatitej për një gosti tjetër. Sa herë u mblodhen sërish të afërmit e të dërguarit të Allahut sallallahu alajhi wasallam dhe ai ju drejtua me këtë fjalë: "O Banu Abu Muttalib, o Banu Abdul Muttalib, unë ju kam sjell një fjalë kaq madhore që askush nuk ka sjell një gjë të tillë për popullin e tij. Unë ju bëj thirrje drejt Allahut. Nëse më bindeni mua, do të trashëgoni të mirat e kësaj bote dhe të botës së përtemi. Tani tregomuni, kush nga ju do të më përkrah në këtë detyrë?" Një heshtje pushtoi krejt kuvendin. Pa pritmas u ngrit një djalë i dobët, 13 vjeçar, syt e të cilit po pikonin dhe folin në këtë mënyrë. Ndonse jam më i vogël në moshë dhe më i dobët në trup nga të gjithë këta, por unë do t'ju përkrah në misionin tuaj.
Kyçe zëri i Aliut, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, dëgjoi fjalët e Aliut e pastaj u drejtua të afërmve të tij dhe tha: "Po të kishit ditur, duhet të dëgjoni këtë fëmijë dhe duhet t'i bindeni atij." Në vend që t'i kushtonin vëmendje të pranishmit nisën të qeshnin dhe Abu Lehebi i tha vëllait të tij Abu Talib: "Ja shiko, Muhamedi të urdhëron që t'i bindesh djalit tënd." Kështu ata u larguan duke shpotitur fen islame të dërguarit e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Kalifi II radhiyallahu anhu ka rrëfyer këtë ngjarje me këto fjalë. Ai shkruan: ngjarja që rrëfehet në lidhje me Aliun ka ndodhur kur ai ishte vetëm 19 vjeç. Fëmijët duhet ta dëgjojnë me vëmendje se si ai ishte ngritur në mbështetje të fesë. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mori shpalje për Allahut, ai shtroi një gosti në të cilën ai ftoi të gjithë krerët e shquar të Mekës dhe i priti me begeni. Por pas ushqimit, kur ai u mat për të folur rreth deklaratës së tij, rreth profecisë së tij, të gjithë u quan dhe u shpërndan. Atëherë Hazrat Aliu i tha të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam: "Çfarë keni bërë? Ju e dini që këta janë materialistë. Prandaj në fillim duhet të kishit përcjell mesazhin e mandej të kishit shtruar ushqimin." Këta të pabes hëngrën gostin dhe ikën pa dëgjuar asnjë fjalë. Ata jepin vetëm pas bukës. Nëse me të vërtet keni dëshirë që ata t'ju dëgjojnë, atëherë ligjëroni para se të shtruhet ushqimi, dhe kështu ata mund t'ju dëgjojnë edhe 2 orë pa gajle. Kësaj here dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam veproi në këtë mënyrë. Ai i ftoi në gosti, por në fillim mori fjalën dhe i bëri të dëgjonin bisedat e tij. E pastaj shtroi ushqimin. Në fund të ushqimit ai u ngrit prapë dhe u drejtua musafirëve dhe tha: "O njerëz, unë ju kam përcjell fjalët e Zotit. A ka ndonjëri prej jush që mund të më përkrahë dhe mbështes në misionin tim?" Krerët e Mekës aty ndodheshin, por nuk u ngrit asnjëri prej tyre. Atëherë u ngrit Hazrat Aliu dhe tha: "O djali i xhaxhait tim, unë do t'ju përkrah." I dërguari i Allahut e pandehu për një fëmijë. Andaj u bëri thirrje përsëri të pranishmeve dhe tha: "A ka dikush që mund të më përkrahë në këtë detyrë?" Pleqt dhe krerët e Mekës nuk lëvizën nga vendi dhe përsëri u ngrit ky djalë 19 vjeçar dhe tha: "Plot bindje, o djali i xhaxhait tim, unë do të të përkrah." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tashmë kishte kuptuar se tek Allahu vetëm ky djalë 19 vjeçar ishte i denjë për të quajtur burr, ndërsa pleqt e tjerë po ishin sjell si fëmijë, të cilëve u mungonte guximi dhe fuqia. Vetëm ky fëmijë ishte i zgjuar dhe me ndjenjepret. Profeti sallallahu alaihi wasallam i bashkoi Aliun në misionin e tij. Dhe ai gjithashtu i qëndroi besnik këtij zotimi deri në frymën e fundit. Madje shërbeu si kalifi, pra mëkëmbësi i profetit dhe forcoi themelët e fesë. Zoti ja bekoi dhe pasardhësit duke i bërë të devotshëm dhe të dëlirë. Madje në 12 breza pas tij lindën imam. Hazrat Kalifi II radhiyallahu anhu ka shkruar gjithashtu, ai thotë: "Ndonse Aliu ishte një fëmijë kur e pranoi Islamin, ai që i vetëdijshëm për sakrificat dhe vuajtjet që duhet të duronte për hir të Islamit. Ai dinte që nëse i kërkohej nuk duhet të nguronte as për të dhënë jetë." Sipas haditheve, në periudhën e parë të profecisë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam shtroi një gosti dhe ftoi gjithë fisin Banu Muttalib që të përcjellte mesazhin e Islamit. Në këtë organizim morën pjesë mjaft njerëz të afërm, por kur ata mbaruan së ngrëni dhe u ngrit i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam për të kuvenduar, Abu Lehebi i aprishi planin dhe i shpërndau musafirët dhe kështu ata u larguan pa dëgjuar fjalën e tij. Profeti sallallahu alaihi wasallam i erdhi keq për ta, sepse kishin ngrënë ushqimin por ishin larguar pa ja dëgjuar fjalët. Megjithatë, ai nuk e humbi shpresën dhe porositi Aliun për të shtuar një gosti tjetër. Ata u ftuan përsëri dhe u qerasën me ushqime të ndryshme,
Kur ata u ngupën me bukë, dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mori fjalën dhe u tha: "Shikoni favorin e Zotit tuaj, që ai ka një profet në mesin, ka dërguar një profet në mesin tuaj. Unë ju ftoj drejt Allahut dhe nëse më bindeni do të gëzoni të gjithë mirësitë, qofshin shpirtërore apo materiale. A ka dikush nga ju që dëshiron të bëhet përkrahasi im në këtë mision?" Një heshtje e çuditshme pushtoi krejt kuvendin, por papritmas brofi një fëmijë i mitur në një qoshe dhe tha: "Ndonë si jam njeriu më i dobët në këtë kuvend dhe më i vogël në moshë, por unë do t'ju përkrah në këtë detyrë." Ky fëmijë ishte Aliu, i cili deklaroi mbështetjen e tij ndaj Islamit në këtë kohë. Në histori, ngjarja e sakrificës së Hazrat Aliut gjatë kohës së migrimit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam nga Mekka shënohet me këto fjalë. Kur banorët e Mekës, pas një kuvendi këshillues, komplotuan për të bastisur shtëpinë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe për ta prangosur apo për ta ekzekutuar atë, Allahu i Madhërisëm njoftoi të dërguarin e tij me marrëveshjen e tyre të fshehtë. Allahu i Madhërisëm i dha atij leje për të mërguar në Medinë dhe ai pra profetin me njëherë nisi përgatitje për këtë udhtim të gjatë. Ai i porositi Hazrat Aliun që të shtrihe atë natë në shtratin e tij. Hazrat Aliu kaloi atë natë duke u mbështjell veten me të njëjtin qarqafin e kuq Hazremi, të cilin e përdorte i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Prita e udhëtarëve e cila përgjonte me kujdes dhe ndiqte fshehurazi çdo lëvizje, bastisi shtëpinë në të gëzirë. Hazrat Aliu gjithashtu ngrit nga dysheku dhe kur ata ju afruan e njohën me njëherë dhe pyeten se ku ishte shoku i tij. Hazrat Aliu tregoi që nuk ishte në dijeni për vendosjen e profetit, madje u tha që nuk ishte mbikëqyrësi të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Nëse Mekasit i kishin kërkuar që të largohen nga Meka, ai thjesht ka vepruar sipas kërkesave të tyre. Udhëtarët ushtruan dhunë ndaj tij dhe e qortuan rënd Aliun. Ata e quan në qabe dhe e ndaluan për një farë kohe, por në fund e lanë në gjendje të lirë. Në një libër të biografisë lidhur me këtë ngjarje, gjejmë disa të dhëna shtesë që sipas porositës të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam pas hijrëtit të tij, Hazrat Aliu kishte qëndruar 3 ditë në Mekë dhe u kishte kthyer amanete pronarëve të tyre dhe pastaj ishte nisur drejt Medinës. Pas mbritjes së tij në Medinë, Hazrat Aliu kishte qëndruar me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në Kuba në shtëpinë e Umm Kulthum ibn Hademit. Në Sirat Khatamul Nabiyin, Hazrat Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu ka përshkruar këtë ngjarje në këtë mënyrë. Ai shkruan: "Errësira e natës kishte kapluar Mekën dhe kureshët mizor, të cilët u përkesin fiseve të ndryshme, kishin rrethuar shtëpinë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Për të ekzekutuar planin e tyre, ata prisnin me padurim zbardhjen e agimit. Ata prisnin fshehuradhi për daljen e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe kishin akorduar planin për ta sulmuar në befasi dhe për ta ekzekutuar atë. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte disa amanete të mosbesimtarëve. Pavarësisht nga kundërshtimi i ashpër, njerëzit në përgjithësi i dorëzonin të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam parat apo sendet e tyre me vlerë për ruajtje, për mbrojtje. Pasi e besonin akoma si të vërtet dhe të besueshëm. Ai i shpjegoi llogaritë e këtyre amaneteve dhe para Aliut dhe i porositi për të mos dalë nga Meka pa u kthyer amanete pronarëve të tyre. Pastaj i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e porositi Aliun që të shtrihe në mbi dyshekun e tij. Ai gjithashtu e siguroi që Allahu do të mbronte atë dhe kundërshtarët nuk mund t'i sillin asnjë dëm. Ai u shtri mbi dyshek dhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam vuri qarqafin e tij të kuq mbi të. Pastaj dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam duke i besuar Allahut doli nga shtëpia. Në atë kohë rrethuesit ndodheshin para derës së tij. Por ata nuk mendonin se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mund të dilte kaq herët në mes të natës. Profeti kaloi mund nga mesi i tyre duke u hedhur hi syve, ndërkohë ata ishin të pavëmendshëm dhe nuk e kuptuan dot. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tani kalonte me nxitim përmes rrugicave të qytetit, por pa bërë asnjë zhurmë. Nuk u zgjati
shumë se profeti sallallahu alaihi wasallam doli nga vend i banuar dhe ju hodhi hapat e shpejt dhe hodhi hapat e shpejt drejt shpellës Thor. उन्हें इल्म हुआ कि उनका शिकार उनके हाथ से Rrugës ai u takua me Hazrat Abu Bekrin, me të cilin ai kishte biseduar paraprakisht për këtë plan. Shpella Thor, e cila konsiderohet një vend historik në Islam, ndodhet 3 milje larg Mekës, mbi një kodër të shkretë shkëmbore në drejtim të kundërt të Medinës dhe arrihet përmes një shtegu të vështirë të parrahur. Kur hyri në shpellë, në fillim Hazrat Abu Bekri e pastroi atë nga brenda dhe pastaj hyri dhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. था बल्कि अब तक भी Në anën tjetër, नहीं Kurejshet të cilët गलती से यूं बयान हुआ kishin rrethuar shtëpinë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam përgjonin her pas here prapaderës dhe qetësoheshin duke gjetur Hazrat Aliun të shtrirë në mbi dyshekun e tij. Por kur nisi të zbardhë dita, ata mësuan që preja e tyre u kishte shpëtuar, ata u shpërndan në drejtime të ndryshme, madje kontrolluan dhe shtëpitë e sahabëve, por nuk e gjetën asnjë gjurmë. Pra, nuk ja gjetën asnjë gjurmë. Të gjendosur nga dështimi i planit, ata shfryn dufin e tyre te Hazrat Aliu radhiyallahu anhu. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu gjithashtu ka përshkruar sakrificën e Hazrat Aliut. Ai shkruan: I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam para se të largohej nga shtëpia kishte porositur Hazrat Aliun të shtrihej mbi dyshekun e tij. Në Mekën e asaj kohe nuk kishte zakon të përdore krevati për të shtrirë. Në disa rrëfime hasim fjalët sikur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte porositur Hazrat Aliun të shtrihej mbi krevatin e tij. Në atë kohë njerëzit flin mbi dyshek dhe jo në shtretër. उन्हें जिस्म से शक पड़ गया कि जिस्म वहाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam doli nga shtëpia, disa prej atyre që ishin në prit e pan, por ata kujtuan se ndoshta ai është ndonjë vizitor, i cili ka ardhur për ta takuar, për ta vizituar Muhamedit. Dhe tani po kthehet. Shkaku tjetër që mund t'i ketë shtyrë për të menduar se personi që kishte dalë nuk ishte vetë profeti Muhammed, por dikush tjetër, ishte që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte dalë me guxim dhe trimëri dhe pas një droje. Ata kishin menduar se profeti Muhammed nuk mund të guxonte të dilte kaq burrërisht. Prandaj duhet të jetë patjetër ndonjë vizitor i cili ka ardhur ta takojë atë. Pastaj ata kishin përgjuar brenda nga të qarat e derës dhe kishin parë dikë që po flinte dhe u qetësuan duke menduar se ai duhet të ishte i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. और वो ताकुब के लिए इधर उधर ना निकलें Ata kaluan tër natën në përgjim dhe bastisën shtëpinë në kohën e caktuar. Kur e hoqën qarqafin dhe zbuluan fytyrën, kuptuan që personi që flinte qenë Hazrat Aliu dhe jo i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Atëherë kuptuan që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte larguar mirë e shëndosh dhe atyre nuk u kishte mbetur asgjë përveç dëshpërimit. Hazrat Kalifi dytë radhiyallahu anhu gjithashtu ka shkruar që Allah i mundsoi Hazrat Aliut një sakrificë madhështore. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam vendosi të nisej në darkë nga shtëpia për hijret drejt Medinës, ai e porositi Hazrat Aliun të shtrihej mbi dyshekun e tij. Ai e bëri këtë me qëllim që kur të përgjojnë mosbesimtarët nga të qarët e derës, ata kujtojnë që dikush po fle brenda dhe në këtë mënyrë të mos shpërndaheshin për të ndjekur atë. Në atë moment Hazrat Aliu nuk i sa profetit, o i dërguari i Zotit, të rinjtë të zgjedhur të Qurayshve kanë ngritur pritën për ju dhe keni rrethuar dhe kanë rrethuar këtë shtëpi duke mbajtur shpata në dorë. Nëse ata zbulojnë në mëngjes që ju jeni larguar prej këtu, atëherë ata me siguri do të më ekzekutojnë. Por përkundrazi, Hazrat Aliu u shtri pas një shqetësim dhe ngurrim mbi dyshekun e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe e mbështolli dhe profeti e mbështolli me qarqafin e tij. उनके लिए इतनी मोहब्बत पैदा की Kur u zbardh dita, Qurayshët zbuluan që në vend të Muhamedit po ngrihej Hazrat Aliu nga dysheku. Ata shprehen keqardhje për dështimin e planit dhe për të shfryrë mëllëfin e tyre nisën të rrinin Hazrat Aliun radhiyallahu anhu. Ndonse kjo nuk mund të sillte asnjë rezultat. Profecitë hynore tashmë ishin përmbushur dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kishte dalë mirë e shëndoshë nga kufit e Mekës. Në atë moment Hazrat Aliu nuk kishte imagjinuar për rezultatin dhe shpërblimet e kësaj sakrifice, por Allahu i Madhërisht dinte se shpërblimet e këtyre sakrificave jo vetëm që do të kufizohen, që nuk do të kufizohen me qenien e Hazrat Aliut, por do të vijojnë edhe në brezat e tij pasardhës.
Bekimin e parë që Allah i dha Hazrat Aliut ishte që gëzoi nderin të bëhej dhëndri i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Bekimi i dytë ishte që Allahu i ngjali profetit sallallahu alaihi wasallam një dashuri dhe dëmshuri të veçantë për Hazrat Aliun dhe ai shpesh çmonte meritat e tij. Në hutbën time kam cituar të njëjtën ngjarje nga burime të ndryshme, ndonse në thelb ngjarja mbetet e njëjtë, por ajo përshkruhet në mënyra dhe stile të ndryshme. Prandaj, nganjëherë edhe unë ju rrëfej të njëjtën ngjarje disa herë nga burime të ndryshme me qëllim që të përfitojmë disa të dhëna të reja. Nganjëherë disa të dhëna të hollësishme na zbulojnë aspekte të panjohura. Po ashtu, kur ato ngjarje rrëfehen në një mënyrë dhe këndvështrimi të ri, na çelin bot kuptime të reja lidhur me jetën e atij sahabiu. Në rastin e Hazrat Aliut radhiyallahu anhu, na janë shfaqur aspekte të ndryshme të personalitetit të tij, për shembull raporti i tij me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe raporti i profetit sallallahu alaihi wasallam me sahabët e tij. Nganjëherë duket sikur e njëjta referencë po përsëritet disa herë, por në fakt janë referenca të ndryshme që kanë përshkrime dhe informacione të ndryshme në lidhje me jetën e Aliut radhiyallahu anhu. Do t'i rrëfej ngjarje të tjera në vazhdim. Tani dua t'ju përmend për disa persona që kanë ndruar jetë. Gjenazja e parë të cilën do udhëheq është i përket doktor Tahir Mahmud Sahibit, i cili ka rënë dëshmor. Ishte djali i Tariq Mahmud Sahibit nga Majh Balocha, rrethit Nankana në Pakistan, dhe kundërshtarët e xhamatit e kanë martirizuar më 20 nëntor 2020, pasi që dilte nga shtëpia e xhaxhait të tij pas përfundimit të namazit të xumas. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sipas të dhënave, dëshmori i ndjer bashkë me babain e tij Tariq Mahmud Sahib dhe anëtar të tjerë të familjes kishte shkuar më 20 nëntor për të marrë pjesë në namazin e xumas te xhaxhai i tij, te shtëpia e xhaxhait të tij Muhammad Hafiz Sahib, dhe pas përfundimit të namazit rreth orës 2:30 ai doli për të kthyer në shtëpinë e tij. Edhe në rrugic një djalë 16 vjeçar që quhej Mahad ishte pajisur me pistolet dhe ai nisi të qëllonte drejt tyre dhe doktor Tahir Mahmud Sahibi ka rënë dëshmor në vendin e ngjarjes. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dëshmori i ndjer ishte vetëm 31 vjeç. Edhe në këtë sulm babai i të ndjerit Tariq Mahmud Sahib është 55 vjeç, i cili ka shërbyer është për momentin është edhe sekretari i financës dhe ka qenë edhe ish presidenti i xhamatit, ka marrë një plumb në kokë dhe është shtruar në spital dhe po shërohet. Po ashtu xhaxhai i të ndjerit Said Ahmed Maqsud, i cili është 60 vjeç dhe është presidenti aktual i xhamatit, dhe Tayyib Mahmud Sahibi, i cili është kryetari i Khuddamul Ahmadiyya, 26 vjeç, gjithashtu është ka mbetur i plagosur në këtë ngjarje. Sulmuesi kishte zbrazur 2 karikatorë dhe po vinte karikatorin e tretë kur ata mbizotruan atë. Pra kjo është një mënyrë e re e kundërshtimit e armiqësisë ndaj xhamatit, edhe këta njerëz po indoktrinojnë fëmijë të vegjël të mitur dhe i nxisin ata për të sulmuar ahmedianët, edhe në përgjykata ata pretendojnë se janë të mitur edhe nuk janë të rritur. Prandaj ata u paksohet edhe dënimi ose pra në këtë mënyrë kanë gjetur mënyra për të shmangur dënimeve që mund të vinë për shkak të këtyre krimeve. Pra ata në një anë thonë që nuk po bëjnë asnjë trusni ndaj ahmedianëve, në anën tjetër po vazhdojnë këto ngjarje, po vazhdojnë martirizime, po vazhdojnë edhe po ngren padi në përgjykata kundër xhamatit. Allahu u dhon mend këtyre dhe nëse nuk arrin të kuptojnë, atëherë i dënoft ata. Pra të pasojnë të kenë pasojat të shikojnë pasojat e këtyre veprimeve.
लेकिन बहरहाल ये Ndjeri, pra dëshmori Ndjer kishte bërë MBBS në Mosko në vitin 2013, ka kishte shërbyer edhe po shërbente në Fadhli Umar në spitalin Fadhli Umar në Rabwa. Ishte e donte kalifatin edhe respektonte përgjegjësitë e xhamatit edhe musafirët që vinin nga qendra dhe për gjithçka që i thuhe, çdo porosi që jepe nga xhamati ai menjëherë zbatonte. Edhe kishte shërbyer edhe sekretari Khuddamul Ahmadiyya, edhe merrte pacientët nga shtëpi dhe çonte nëpër spital. Pra ishte gjithmonë i gatshëm për të shërbyer çdo lloj për të dhënë çdo shërbim brenda mundësisë. Edhe personat që nuk janë anëtar të xhamatit kanë shprehur ngushëllim dhe keqardhje për këtë vrasje. Sadakat Ahmad Sahib është misionar i cili është në St. Petersburg në Rusi, edhe tregon që një pjesë e madhe të jetës akademike ka kaluar i Ndjeri në Kazan, në Tataristan të Rusisë, edhe aty kishte përfunduar dhe studimet e tij edhe ishte kthyer në Pakistan si një doktor i suksesshëm dhe gjatë kohës së studimit ka qenë është treguar jashtëzakonisht i sinqert dhe i devotshëm, edhe vinte rregullisht në namazet e xhumave dhe paguante kontributet e tij në mënyrë të rregullt dhe merrte pjesë në të gjitha aktivitetet e xhamatit, edhe pse konvikti i tij në të cilin ai jetonte ishte shumë larg nga qendra e xhamatit, megjithatë ai vazhdimisht dhe në mënyrë të rregullt vinte në aktivitetet e xhamatit. Kishte mësuar të gjuhën ruse edhe në konvikt ku jetonte kishte të gjithë dinin që është Ahmedian, edhe pse e kundërshtonin studentët e tjerë që kishin ardhur nga Pakistani, por ai kurdo herë që u jepi mundësia bënte tabligh. Dhe nga Ndjeri ka lënë pas babain e tij Tariq Mahmud Sahibi edhe nënën zonja Shamim Akhtar Sahiba, ka një vëlla Kasim Mahmud i cili jeton në Gjermani dhe ka një motër Faiza Mahmud, zonja Faiza Mahmud e cila jeton në Gjermani. Allahu ja lartësoft shkallët shpirtërore dëshmorit të Ndjer dhe i dhënë e qoftë në xhenet dhe Allahu u dhënë shëndet dhe shërim të shpejtë të plagosurve dhe u mbrojt dhe ruajt ata nga çdo lloj vështirësie dhe përkeqësimi nga i plagëve. Allahu u dhuroft mirësitë dhe mëshiratën e tij dhe i ruaj të gjithë familjarët e tij. Gjenazja e dytë i përket Jamaluddin Mahmud Sahibi, i cili ishte sekretar i përgjithshëm i xhamatit në Sierra Leone, edhe ai ka ndruar jetë me datën 3 nëntor si rezultat i një infarkti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai po shërbente në këtë detyrë si sekretar i përgjithshëm nga prej 16 vjetësh në këtë shërbim. Ishte edhe pjesëtari i sistemit të testamentit. Misionari aty ka shkruar që ishte njeriu që ishte shembullor për të shpëtuar njerëzit nga nacionalizmi, edhe ishte përpiqje gjithmonë për të kthyer anëtarët e xhamatit në një familje të madhe shpirtërore. Edhe ai vepronte me shumë largpamësi dhe urtësi, edhe afërsisht 2000 njerëz kanë marrë pjesë në gjenazën e tij. Kishin ardhur edhe 2 ministra, edhe kryetari i forcave të armatosura të Sierra Leone, po ashtu edhe mjaft anëtar të parlamentit, edhe njerëz të shquar të shtetit, të administratës shtetërore kishin ardhur për të marrë pjesë në gjenazën e tij. Mubarak Tahir Sahibi është sekretar i skemës Nusrat Jahan dhe shkruan që Ndjeri ishte njëri i përkushtuar që e donte dhe i shërbente xhamatit me gjithë zemër dhe me gjithë shpirt, dhe po shërbente si sekretari i përgjithshëm për një kohë të gjatë, edhe po ashtu edhe ishte menaxheri, ishte zvendës menaxheri i shtypshkonit së xhamatit,
edhe shkruan që ka punuar, ka bërë mjaft aktivitete me të rinjtë të xhamatit për tabligh dhe për të përhapur mesazhin e xhamatit. Usman Tale Sahib është përgjegjësi i Rakim Press në Sierra Leone dhe Jamaluddin Mahmud Sahibi i ndjer kishte shërbyer si përgjegjës për një kohë të gjatë para tij. Ai shkruan që unë kam kaluar 12 vjet me të ndjerin dhe gjatë kësaj kohe ai kurrë nuk u shpreh që isha më i vogël dhe më pak përvojë se ai, por gjithmonë më tregonte respekt dhe më thoshte që unë jam misionar dhe mua më ka caktuar kalifi i Mesihut të premtuar alayhis salam dhe ai në asnjë mënyrë nuk më kundërshtonte dhe kishte një bindje, pra në çdo çështje shikoja dhe kam parë bindje dhe përulësi në sjelljen dhe në karakterin e tij. Dhe kam mësuar shumë prej tij. Ai vazhdimisht në çdo ditë falte namazin e tahajjudit, po edhe falte namazet e 5 vakteve në mënyrë të rregullt, edhe namazet e tij kishin ngashërim, emocione, mallëngjim, qetësi, falte namazin në mënyrë jashtëzakonisht të bukur. Dhe kishte një dashuri të veçantë me kalifatin, edhe çdo hutbe e dëgjonte me qetësi dhe me respekt. Dhe ai kishte, sipas kulturës së Sierra Leone-it, kishte shumë fëmijë në shtëpinë e tij, edhe ai i arsimonte, pra që nuk ishin fëmijët e tij, por fëmijët e tjerëve, por ai i arsimonte duke shpenzuar parat e tij dhe ata njerëz, ata fëmijë sa janë rritur dhe po bëjnë edhe punë të ndryshme edhe e kujtojnë me mall për dashurinë që i ka kushtuar. Navid Qamar Sahibi është misionar, gjithashtu ai shkruan që ai merrte pjesë në të gjitha sirjet e xhamatit edhe paguante që anda në Tehrik e Jadid, në Waqf e Jadid, jo vetëm në emrin e tij personal, por edhe në emër të prindërve dhe paraardhësve të tij në familje. Edhe merrte pjesë në çdo aktivitet të xhamatit në shtëpinë e tij, pra në vendindjen e tij, dhe sa herë që vinte aty merrte pjesë në aktivitetet të xhamatit, edhe në përgjithësi midis namazeve të akshamit dhe të yatsis, ai bënte një bisedë me të pranishmit edhe tregonte mësimet e xhamatit dhe veçanërisht për rëndësinë e kalifatit dhe për bekimet e kalifatit. Kishte 2 bashorte dhe ka pasur fëmijë nga bashortja e parë të ndjer dhe 2 vajza dhe 2 djem, edhe ka edhe nga bashortja e dytë nuk ka pasur fëmijë. Allahu ja lartësoft shkallët në xhennet dhe i mëshiroft të ndjerin dhe Allahu i mundsoft edhe fëmijët pas ardhmeve të tij për të vazhduar virtytet dhe mirësitë e të ndjerit. Gjenazja e razës i përket zonjës Amtus Salam, e cila ishte bashortja e Qodri Salahuddin Sahib të ndjer, i cili ishte përgjegjësi i prunave dhe këshilltari ligjor i xhamatit në Rabwa. Zonja ka ndruar jetë më 19 tetor, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, dhe ishte nga ana e gjyshit dhe nga ana pra gjyshit babait dhe nga ana e gjyshit pra nga ana e gjyshit nga ana e nënës. Ishte mbesa e 2 sahabëve të Mesihut të premtuar salam dhe djali i tij Naimuddin Sahib ka shkruar që nga ato kujtime të paharrueshme që nëna ime ka lënë në zemrën time, në mendjen time, është që ajo gjithmonë u përkushtoi namazeve dhe u kushtonte një vëmendje të veçantë, dhe kjo ishte sjellja dhe mënyra e jetesës së saj. Edhe neve na kërkonte në mënyrë të rreptë që të kujdeseshim për namazet tona. Edhe shtëpia jonë ishte shërbente si një konvikt, edhe ku jetonte shumë mjaft nga fëmijët e afërmëve tanë, edhe ata për të vazhduar shkollim jetonin në shtëpi
shtëpinë tonë dhe shtëpia jonë i ngjante një konvikt. Dhe nëna jonë e dashur kujdesej për secilin fëmijë sikur ishin fëmijët e saj dhe kujdesej për namazet tona, na mësonte Kur'anin edhe kishte caktuar mësues për ne që të na mësonte Kur'anin. Edhe virtuti i dytë që më ka lënë një përshtypje të veçantë ishte që ajo kujdesej për secilin nga ne që jetonte në shtëpinë tonë, që të jetonte të kishte rehati, që kishte çdo mundësi për të krijuar çdo lloj rehati për të. Edhe në qoftë se nuk vinte shërbëtorja, ajo vetë u lante rrobat. Dhe gjatë kohës së Gjelsa Salanës na vinë në shtëpi 80 apo 90 musafir dhe ajo kujdesej për secilin musafir dhe vendosnin çadrat edhe u rregullonte dhe u sistemonte dyshek dhe batanie për çdo musafir bashkë me babain tim. Pra edhe kishte një mikpritje shembullore edhe me zemër të zemshur dhe me dashuri ajo mirëpriste musafirët në shtëpinë. Dhe një nip të zonës së Ndjer ka shkruar që unë kam jetuar në shtëpinë e saj gjatë kohës së shkollimit tim, edhe kur nuk ndodhi që mund të më kishte dhënë ushqimin e ditës së mëparshme, edhe gjithmonë na ushqente me ushqime të freskëta, edhe na sillen njësoj si që ishim fëmijët e saj. Dhe kishte një lidhje të veçantë me kalifat e xhamatit dhe kishte një shkallë të lartë besnikërie ndaj atyre. Dhe ai gjithashtu na ka ushquar për respekt dhe për të dashur këto personalitete. Reja e zonjës së Ndjer gjithashtu ka shkruar që zonja kishte virtyte të ndryshme dhe kujdese për namazin, recitonte Kur'anin, falte namazin e tahajjudit, ishte e durueshme, por edhe njëkohësisht ishte gjithmonë mirënjohëse ndaj Zotit. Allahu u mundsoft pasardhësve të saj për të mbajtur dhe për të vazhduar, për të përvetësuar mirësitë e saj. Allahu e mëshiroft dhe ja lartësoft shkallët në xhenet. Gjenaza tjetër është i përket zonjës Mansur Bushra Saheba, e cila ishte nëna e doktor Latif Kureshi, Abdul Latif Kureshi sahib të Ndjer, dhe ajo ka ndruar jetë me 6 nëntor në moshën 97 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ajo ishte mbesa e Hazrat Munshi Fayaz Ali Kapur Thulvi sahib, i cili ishte sahabiu i Mësiut të Premtullah salam. Pra, nga të dy anët ishte mbesa e dy sahabëve dhe ka pasur kontakte edhe me bashortën e Mësiut të Premtullah salam, ndorën se ishte dobësuar kujtesa, por nuk harronte kurrë të falte namazin, dëgjonte hutbet e mia në MTA, në MTA, dhe ishte një zonje e drejtë dhe ndershme dhe devotshme, dhe kishte marrë pjesë në sistemin e testamentit. Dr. Latif Kureshi, siç e kam treguar që ishte nëna e tij, ai ka ndruar jetë para pak kohe dhe pastaj ka ndruar jetë edhe bashortja e tij. Pra ata jetuan dhe ndruan jetë gjatë kohës zonjës së Ndjer dhe kanë shërbuar jashtëzakonisht nënën e tyre. Allahu e mëshiroft të Ndjerën dhe u lartësoft shkallën në xhenet. Unë do t'i udhëheq këto xhenaze pas namazit të xumas, inshallah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.